Diskutime për raportin e Bankës së Shqipërisë risolli edhe njëherë në vëmendje të deputetëve abuzimin nga kompanitë e mikrokreditit. Opozita në Komisionin e Ekonomisë kërkoi ngritjen e një strukture të posaçme për të hetuar ngjarjen. I referohem institucioneve financiare jo banka. Ne besoj kemi nevojë si parlament të ndërmarrim një nism e cila mund të bëhet me një komision të veçantë, e cila mund të bëhet me një analizë të këtij komisioni për të analizuar të gjithë bazën ligjore që sot ekziston. Nuk munguan shembujt për abuzimet e kryera. Kanë marrë shumë më tepër se sa vlera e detyrimit, na ai sa kanë bledhur deri tani. Sa ti marrësh tjetrit një shtëpi 135.000 euro. Për një borx vetëm 20 milion lek, natyrisht nuk është 5%. Majoranca nga ana tjetër kërkoi një studim të plotë për të arritur në rishikimin e kritereve të licencimit. Për sa kohë janë licencuar dhe operojnë? Ka dy gjëra. Ne na takon të skrutinojmë, të shohim tregun. Pas hetimit të SPAK-u ngritën akuzë ndaj 9 personave, 4 prej të cilëve në arrest. Përmes dy shoqërive, dyshohet se përfitimi i tyre shkoi deri në 9 milion euro.